شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. Andaj vëllazër, nëse e bëjmë një krahasim të cilësisë njerëzve të poshtër, të poshtërsisë, në të kundërtën do të gjejmë të dërguar të Allahut. Në të kundërtën do ta gjejmë atë të cilën kanë qenë të dërguar të Allahut. S'mundesh me gjetë të dërguar të Allahut që ka rrit. Nuk mund është me gjithë të dërgumë të Allahut që ka bo një fakë. Nuk mund është me gjithë të dërgumë të Allahut që ka hasedë. Dhe feja e pejgamberëve, feja të dërgumëve të Allahut ka ardhë me pastrimin e shpirtit të njeriut në mbërëndi kështu nga këta sende. Edhe e kunda ta nëse është e njeriut kjo, ajo është cilësi e zesë. Që zdo cilësi mbra pa e keqe, renat, rena e bje vjedhën në vëzër. Rena e bje vjedhën, një thako e bje shpionajën, hasedi, dhe bje zdo gjohë cila është të keqe, dhe banë shejtan, hasedi, zilija, dhe banë shejtan, të urejnë vlonë tanë dhe urejnë para asaj Allahum subhanahu ta'ala. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي